Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Moderatorja Bora Zemani është ndër emrat më të lakuar të mediave ros për shkak të historisë së saj të dashurisë me aktorin Donald Veshaj. Megjithatë, ka preferuar që të mos bëjë shumë reagime në lidhje me jetën e saj private dhe romancën me Donaldin. Së fundmi ajo ka zhvilluar një intervistë të shkurtër në emisionin Përputhja përballë opinionistit italian Konomi. Gjatë rrëfimit të saj ajo foli edhe për përkushtimin e saj ndaj punës, edhe për jetën e saj private, duke e cilësuar këtë vit si më të vështirë në aspektin personal. Shumë problemet tona personale duhet i lëmë njan dhe të vazhdojmë punën tonë në televizion. Për mua është shumë e rëndësishme puna. Megjithatë, ndonjëherë më duhet të hesh këtë vëmendje maksimale ndaj punës vetëm për Arborin, por për gjërat e tjera gjithmonë jam munduar të jem në fokusin kryesor tek puna ime. Pavarësisht se ky vit, nëse do bëja një dallim nga viti i shkuar, për mua nuk ka qenë dhe shumë i thjeshtë dhe personalisht kam qenë shumë e ngarkuar edhe nga shëndeti fizik. Në dhjetor për shembull erdhi një ditë pasi isha operuar, tha moderatorja. Megjithatë, nuk tha shumë detaje, Bora Zemani foli edhe për mënyrën se si e ka kaluar periudhën e ndarjes dhe tradhtisë së aktorit Donald Veshaj. E pyetur nëse ka patur ndonjë moment gjatë emisionit që është kujtuar situata e saj, Bora tha: "Edhe ka patur. Më duhet të përmendem në momente të caktuara, por gjithmonë është ajo drita e kushe dhe them ku është dhe aty duhet të fokusohesh." Ajo dhe Donald Veshaj vazhdon të jenë kryefjala e mediave sociale, pasi së fundmi janë zbardhur shumë detaje që tregojnë se ata janë ribashkuar.